përgatitemi për sezonin turistik me të gjitha masat sipas një plani të mirë strukturuar të Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, qoftë për sa I përket vaksinimit të punonjësve të tur operatorëve, qoftë për sa I përket të gjithë programit të dezinsektimit përgjatë gjithë zonave të Bregdetit dhe sigurisht dhe hapjes së qendrave shëndetësore verore, të cilat praktikisht janë tashmë të mirë strukturuara. Jemi duke punuar me stafe të cilat janë duke u trajnuar nga qendra kombëtare urgjencës mjekësore për të filluar në 15 qershor pra në hapjen e qendrave shëndetësore verore kudo gjatë Bregdetit por edhe në zonat malore pra aty ku ka pra janë përcaktuar si pika turistike.